ouvir. Já, mané, potás, é com bo, já que chegou com bo. Se se chicone. Já. Já, que tu atrasou, já. Já. Já, pronto. Muito chicone isso da jogo, já. Já chegou, né? Já chegou nesse buio campo. Chegou nesse pato. Não, Chini. Estamos por aí, ela. Dá pra ver de cima. Já se juntar, Chicone. Dá pra furar o caminho. Está Chicone, mira a tramina aqui. Më duke si kjo është. Apo vitje. O ba, nuk e di që si blenë të rrë atëj. Nuk e di që si blenë atëj. Kull, o ba, që e thonë asaj kulla e fajzës? Ku është? Ja, për nuk e ti se i thonë ashtu, vetëm për jemi ku që të dalë. Ue, peshka qenë! Baje? Po! Kom frikë! Jo, jo, vici më gëtë, për qenë kështë frikë? Po bja ti drecit! Ja në këta mitë të mi e banë! E banë njërës! Qa peshka qenë ishte? Balenë është një kamë, nuk po përshkë. Balena është. Se në balena ka në shtu një që pëshka qenët? Pa e sufu? Po. Po, unë i kom pa në për film, sa balena që fukën e në më më nalë, të vetë më aqë. A për të dështë atë do në para ato. Babi, rrëj të më, kja është babi, më më një gjithë fundi. Vesh të rrëj, i që i zërë bërë që shtë duesh. Ja, pra mi si që pat, i është o peshka qenë, o balen, ose delfin. Ja, ja, i më të e fru shumë kus fajzës, dhe shikoni. Sata. Sata. Kushe një e këtë ku mund të? Në këtë ku e më. Ose vilën qashtë. Unë e një e këtë filmë. Qëpë se në një filmë e unë, komend direkt. Ajo filmë. Shka një. Një këtë filmë është e? Po të dini? Komend e prapë. Poshemi në më video, pisa një më të për hipa, po se jo është në përgjo shano. Yeah.
Që në frefarë nuk ka kush e din. Kush e din le ta shkruan komenta. Po mos kush nuk e një frefarë le dalë pilajti. Po mos ja bona. Ja bona si në të njerë për fillimit. Kula e fajzës. Kjo është kula e fajzës. Nuk e fillon me i, po fillon me fë, fajzës. Kula fajzës. Unë të me i, kula e fajzës. Ja pra mish. Ja kë kemi kula e fajzës. Kula e fajzës. Dhe a tërgoj dhe me këti, Imranin qofë se shefën këtë video deri në fund, për live, imi këto momente. Ja, bra. Kjo është kula e fajtës, man. Ja, pra. Kjo është kula e fajtës.
Ja praat Mitch, Derek toe. Zo van een beeld video, middel schipschip, of zijn middel paafschip.